Slogani ynë kryesor është drejtësi dhe zhvillim. Synimet e Lëvizjes Shqipëria Re kompletojnë apo përmbushin projektin e Shqipërisë së Re, projekt i cili ka dy boshte kryesore, drejtësinë si fokus kryesor dhe zhvillimin duke bazuar në drejtësi dhe në të vërtetën, me ritme të jashtëzakonshme, të shpejta, dinamike, energjike, për neve është edhe boshti ideologjik i jonit.